kisha post diçka me thon për dy persona që i kanë mujt krejt analistat e gjitha televizioneve kanë rrëzu për toke. Kjo është i pari, Glauko Njupca, dhe i dyte Armend Muja, tha 24 komuna i fitan VV-ja, amon, në fakt ka post drejt gjem. Se që dyshen nuk ja ka cit mirë shikimi. 24, 4, a 5 po i dele sakt prognoza, po, Armendin. Minus 1. Gjem, si që isha duke thënë, ura? Ishe duke thënë, më falë në më falë shkute. Edhe 3, po festën e LDK-s, a së duke bëri përshkime. Se koncert, mësien, si mësien koncert, do t'a bëjmë, do t'a bëjmë. Po së bëri përshkime, we are the champions. E qa për vjej në opë si që tash? O, së janë, s'ke me bo, kush kërëm, kush do beton, kanë me bo, që aty, për që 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 që